Një nga vrasjet më të bujshme të kohëve të fundit është ajo ndodhur në mes të ditës, në mes të Tiranës, tek piramida, vrasja e Behar Sofis. Çfarë nuk u tha më pas, zbuluam një personazh as nuk e njihnim, të paktën nga çfarë u deklarua dhe e njihni ju që merreni me këto, po në opinion nuk ishte një personazh i njohur. Çfarë po ndodh? Kjo është aftësia. Shiko, kjo është për zbardhjen e vrasjes. Kjo është aftësia e atyre që fluturojnë ulët. Në terminologjinë që përdorë krimi organizuar, kjo është aftësia e atyre që fluturojnë ulët, që mund mbjetojnë për dekada të tëra dhe të mos preken, dhe të mos bien në sy. Kështu që, dhe sidomos në rast i tillë, që unë e shpjegova edhe më parë duke sjellë edhe ngjarjen e Durrësit të tjerë, që ishte një rast tipik se si mund të qëndrosh gjatë në një aktivitet të tillë kriminal duke bashkëpunuar me policinë. Dakor. Çfarë bëhet? Çfarë bëhet me atë? Dhe ky person pikërisht që kishte bërë. Deri tani jemi brenda pritshmërive. Është një nga ato atentate që janë shumë të vështira për të zbuluar, që nga mënyra se si autori e kreu krimin. Nga personazhi i cili tashmë nuk jeton. Unë do doja shumë që kjo ngjarje të zbardhej, sepse mund të jepte një mundësi për të ndihmuar edhe për ngjarje të tjera të kalibri të lartë, jo për ngjarje ordinere që ka ndodhur. I sheft lidhur ato. Në për qytet, po do të ndihmoj sepse ato janë zinxhir, ngjarjet këtu kanë rënë në zinxhir. Pse del ky personazh këtu të janë ngjarje para 11 viteve? Po. Po, shiko se janë të lidhura ngjarjet, kështu që në rastin konkret, vetë si personazh i ndjeri Behar Sofia nuk përbënte një rrezik kërcënim. Po. Pra nuk ishte një personazh i dhunshëm që ishte përfshirë në ngjarje të tilla. Sigurisht pati një kakofoni në ditët e para edhe për mungesë të informacioni, edhe për shkak se pjesa dërmuese e reporterëve në mungesë të informacioni, domethënë ne gjenin të cunguar, nuk ishte mundësi të analizonin dhe duhet t'i ndani me njëri tjetrin, kush ishte Behari dhe kush ishte Fatmiri, sepse është vllai tjetër që del ditën e. Ka një element shumë interesant në këtë histori që nuk ka dalë, në fakt u prita dilte, po nuk e di pse s'ndodhi. Është thënë që ky personazh përfshihet në fushatë zgjedhore, po ka qenë i përfshirë. Ka sponsorizuar. 2017 apo më herët, shumë herët. Ka qenë i përfshirë në fushatë zgjedhore. Një, e dyta. Të afërm të tij, shumë të afërm të tij, kanë punuar me Damir Fazliç. Se kanë parë që të shkruajnë vetëm ne kanë punuar me Damir, të shikojnë kush ka qenë pjesë e stafit dhe kë punonte Damir Fazliç kur kishte kompaninë në Shqipëri, që nga ai troll i famshëm 50 hektar në Porto Romano që u ble për 1000 lek metri katror dhe u shit pastaj 50 milion dollar. Pra, të afërmt e tij ka qenë pjesë e stafit të Damir Fazliç. Si staf mbështetës, si shoqërues, hersi truproj, po kanë qenë pjesë e tij. Pra, kjo do të thotë që ai kur thua të afërm thua fis, familje apo njerëz bashkëpunëtor. Po familje, dhe kanë qenë tek pra kanë qenë bashkëpunëtor të thash ose pjesë e stafit Damir Fazliç. Gjatë kohës që ai griti kompaninë në Shqipëri dhe u mor edhe me ato imobilar, pra me pronat që blinte lirë dhe ishte shtrenjt, për shkak të informacionit që merrte ku e dinte që këtu do ndërtohet një objekt i rëndësishëm dhe ai shkonte blinte lirë atë, siç e bleu thashë një herë në Porto Romano, që bleu një tokë të kontaminuar dhe pastaj e shiti për atë projektin e madh që e shiti. Gjithsesi, ky është një element që ka dalë nga hetimet deri tani. Dyshimet vazhdojnë të jenë edhe për një sasi të madhe parash, pagese pa bërë për shkak të ngarkesave që kanë lëvizur të lëndës narkotike, kryesisht pagesa që nuk janë bërë në Turqi. Flitet për një sasi diku prej disa milion eurosh. Dhe goditja mund të ketë ardhur si rezultat i kësaj. Pra ai nuk ka patur mundësi të paguaj produktin që ka marrë atje, pra kryesisht heroinën, nuk ka patur mundësi edhe për shkak të prerjes lidhjeve që janë bërë, për shkak të pamundësisë që ka patur ai që tek klientët që ai ka çuar produktin nuk është bërë pagesa, dhe kjo është një faktor, kjo është një nga pistë hetimi, thash gjithmonë. Por personaliteti që ka patur ky personazh, pra pjesa më të madhe e takimeve me njerëz që i njifte, ai e bënte lulishte, a dini ku rrite? Lulishte. Në një zonë publike, ku rrinin edhe pensionistë, rrinin edhe nëna me fëmijë, takimin i bënte lulishte. Është vërtet një rast studimor për të parë, pra një natyrë krejt tjetër nga ajo çfarë jemi mësuar ne me element të botës krimit. Ai bënte në ambiente të hapura publike, pra ku nuk mundoi të mos rrihte vëmendje ose të ishte para syve të gjithëve,
Dhe duke bërë një bisedë krejt normale, siç mund bësh një bisedë në një park, nga parqet e Tiranës. Kështu që ajo që un kam frikë në këtë rast është sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë zbehen shanset për të zbuluar autorët, dhe ky është një problem i madh. Ky është një problem i madh, sepse koha që kalon nuk ndihmon zbulimin, po ndihmon në fshehjen e atyre. Dyshimi është që autori të jetë i huaj, pra të jetë i ardhur në Shqipëri, sigurisht është ndihmuar nga autor shqiptar. Por thash një herë jemi ende në fazën që po merremi me kamerat e sigurisë, ti hapim këtu, ti hapim atje, të shohim mos del gjë ndonjë informacion nga doset e vjetra. Por deri tani është shumë e vështirë identifikimi i autorit. Pa gjetur autorin, është shumë e vështirë të shkosh te porositësi, sepse kjo duket që është ngjarje e tillë. Është ngjarje me porositësi dhe jo më kot kam thënë me mesazh. Pra mesazhi është këto paratë që janë paguar atje, thash janë disa milion euro. Atje që sa arriti ti pagonte, dikush duhet të paguaj. Duhet të paguaj ai tjetri mbrapa. Prandaj këto quhen vrasje me mesazh. I bjem pragut të dëgjoj dera. Dhe në rastin konkret, ato para duhen paguar. Kush është përfshirë në atë histori? Aty duhet bëj kujdes, sepse nëse thash nuk zbulohet autori dhe porositësi i kësaj ngjarje, atëre jemi përpara rrezikut që do të kemi një zinxhir ngjarjesh që do të kemi pasojë.